Biden dhe Trump do takohen në zyrën ovale të mërkurën. Presidenti Joe Biden do të presë të mërkurën presidentin e zgjedhur Donald Trump në zyrën ovale, njoftoi shtëpia e Bardhë shtunën. Një takim i tillë është i zakonshëm midis presidentit që do të largohet dhe presidentit të ardhshëm dhe ka për qëllim pjesërisht të shënoj fillimin e një transferimi paqësor të pushtetit në demokracinë amerikane. Republikani Trump nuk e priti demokratin Biden pas fitores së zgjedhjeve presidenciale të vitit 2020. Ish presidenti Trump kandidoi sërish në zgjedhjet e këtij viti dhe mundi nën presidenten Kamala Harris, ashtu si presidenti Grover Cleveland. Në fund të viteve 1800, presidenti Trump do të shërbej dy mandate të shkëputura si presidenti i 45 dhe 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shtëpia e Bardhë njoftoi se presidenti Biden i telefonoi presidentit të zgjedhur Trump të mërkurën e kaluar për ta uruar dhe për ta ftuar të takohej në zyrën ovale. Në një fjalim që mbajti të njëjtën, presidenti Biden tha se kishte siguruar presidentin e zgjedhur Trump se kam urdhëruar të gjithë administratën për të punuar me ekipin e tij për të siguruar një tranzicion paqësor dhe të rregullt. Kjo është ajo që meriton populli amerikan. Takimi i tyre është caktuar në orën 11.